Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejtë për drejtë argument. Qeveria e Maqedonisë në fillim të korikut miratoi planin 369 me të cilin definoi qëllimet për reformat urgjente në më shumë fusha me qëllim që sa më shpejt të rembullaksojnë reformat e nevojshme për integrimin e vendit në bashkimin evropian. Qeveria zyrtarisht ka prezantuar përmbushjen e pjesës së parë të planit 369 para Eurokomisionerit Johannes Hahn. Hahn është ndarë i entuziazmuar nga puna e bërë për realizimin e planit 369 dhe ka dhënë një përkrahje të plot për vazhdimin e reformave të nevojshme të cilat do t'i mundësonin bashkimit evropian që të del me një rekomandim pozitiv në muajin shkurt të vitit 2018. Por që Maqedonia të merë ftesë për fillimin e negociatave për antarësim në BE, duhet të bën reforma urgjente në shërbimet e sigurisë, në administratën publike dhe në gjyqësor. Në këto tre sfera duhen rezultate konkrete dhe jo paralajmërime, ka thënë Johannes Hahn. Për detajet se sa është realizuar plani 369, kur do të përfundojnë reformat e tërsishme në pjesën e parë, kur do të filloj pjesa e dytë, plani 6 dhe çka përfshin ai, do të mësojmë nga intervista në vazhdim me zëvendës kryeministrin për çështje evropiane, zotin Bujar Osmani. Zotin Bujar, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjetë. Plani 369 i qeverisë reformatore u prezentua mbrëmë para Eurokomisarit Hahn. Çka konkretisht e informuat Eurokomisarin dhe si u nda musafiri nga Brukseli nga elaborimi juaj, zotri Bujare? Vizita e komisionerit Hahn është në një moment kyç për vendin, por edhe për procesin reformues, për shkak se është në mes të dy fazave ose dy kapitujve, mbyllje së pjesës 3 dhe hapje së pjesës 6 dhe pjesës 9. Ju e dini se që në fillim, kur që kjo qeveri reformatore krijoi agendën ose për të rikthyer vendin në rrugën euroatlantike, parashikoi dy trajektorje ose dy rrugë. Në njërën ishin reformat të sistemit, të dala nga vlerësimet e komisionit të zotit Prive, por gjithashtu edhe nga ajo që dolin si përfaqe prej përgjimeve si dopsi të sistemit, dhe cila duhet të adresohet sa më parë. Dhe rruga e dytë ishte mbyllja e çështjeve politike të cilat janë pengesë e vendit me dekada me radhë për të integruar në NATO dhe në BE. Dhe ne bëm një plan të qartë. Në njërin planin 369, në tjetrin, mbylljen e ligjit për gjuht, traktatin e Bulgarin dhe çështjen e emrit. Sa i takon planit 369, e quaj të mashtu me qëllim për treguar kornizën kohore se kur duhet të realizojmë këto reforma, por të bërë edhe një presion publik ndaj nesh, ndaj institucionesh për shpejtësin e realizimit këtyre reformave. Që do të thotë në 3 muajt e parë, në 6 muajt dhe 9 muajt e parë. E dash, 3 mujori i parë koincidoi me organizimin dhe përgatitjen e zgjedhjeve lokale. Në kushte kur parlamenti ishte jo funksional, për shkak vendimit parlamentit se në gjatë fushatës zgjedhore nuk do funksionoj, dhe qëllimisht e programuam që në këtë periudhë 3 mujore, mos të parashikojmë ndryshime thelpsore, legislative, për shkak se parlamenti është funksional, për shkak se edhe nuk ka ko, se deshëm që i gjithë ki proces të jetë një proces gjithë përfshirës, inkluziv, ku do participon edhe opozita me vendimet, me vlerësimet e saj, do participon sektori civil. Dhe prandaj programuam që në pjesën 3, kryesisht të kryojmë kornizën. Çfar duhet të bëjmë në periudhën që vjen, dhe të kryojmë ambient që të kemi zgjedhje ferë dhe demokratike. E vlerësuam aso kohë se testi i parë i qeverisë re reformatore do jenë zgjedhjet lokale. Në fakt, me faktin se në zgjedhje shifet qeveria në gjitha aspektet e saj. Se si trajton mediat, si trajton administratën publike, si trajton institucionet, a ke shpërdor resurset shtetërore në funksion të agendave elektorale, a është ndarë partia nga shteti. Ju e dini vlerësimin e fundit raportit Komisionit Europian për shtet të kapër dhe për mos pasje kufish ndërmjet partiz dhe shtetit. Dhe ne vlerësuam se testi i pari kësaj qeverie reformatore do jenë zgjedhjet.
Dhe mendoj se këtë test e kaluam me sukses, jo për shkak se vlerësuam ne ashtu, po për shkak se vlerësimi preliminar i OSBE-s Odirit është se zgjedhjet, procesi zgjedhor, më lejoni të parafrazoj, riktheu besimin në demokraci, në vend. Dhe mendoj që kjo do konfirmohet edhe me raportet tjera, kurse vlerësimet e opozitës për eventualisht devijime gjatë procesit zgjedhor, ne i inkurajojmë institucionet që t'i analizoj gjitha ato dhe eventualisht po ka pasur devijime ato të sankcionohet. Po në përgjithësi, vlerësimi neutral dhe objektiv i OSBE Odirit se zgjedhjet ishin fair dhe demokratike. Dhe kjo ishte kurora e pjesës tre. Dhe jo rastësisht ju thoni se zoti Han ishte shkoi i entuziazmuar. Jo për shkak se në periudhën 3 u realizua në një reformë thelbësore. U realizuan ato masa të cilët ishin paraparë në këtë drejtim, u realizuan pothuajse se 85%, por 100% nga ajo që duheshte qeveria të realizon. Një pjesë ishte obligimi institucioneve të cilët janë jashtë kompetencave të qeverisë dhe ndaj të cilëve ne nuk janë të subordinuara në ndikimin e qeverisë. Por në përgjithësi, çfarë u miratua në këto tre, ose çfarë u përgatit në këto tre muaj? U përgatit strategjia përgjithësore. Do shta duket punë e kotë, strategjia përgjithësore, shumë strategji jemi mësuar, po strategjia është një fakt korniza se çfarë drejtimi duhet të merë gjithësori në periudhën në 5 vitet e arshme. U përgatit strategjia për administratën publike, për reformën e administratës publike. U përgatit strategjia për reformën e shërbimeve të inteligjencës. Pse këto tre sfera? Jo rastësisht. Për shkak se bashkërisht u konstatua me Komisionin Evropian, në bazë vlerësimeve të zotit Prive, se këto janë tre sferat, pikat më të dobta të sistemit në vend. Dhe ku duhet fokusohet prioriteti i qeverisë reformuese? Gjyqësori, shërbimet e inteligjencës dhe administrata publike. Për shkak se, vendet anëtare të Bashkimit Evropian kanë tre pyetje themelore deri te Komisioni Evropian kur shtrohet çështja e maqedonisë. Ata thonë, a ndërhyn politika në gjyqësor, a kemi ende përgjime jo ligjore dhe a e kemi administratën e politizuar. Po arritëm ne, në periudhën që vjen, të përgjigjemi në këto pyetje pozitivisht, që do të thotë se nuk kemi ndërhyrje, nuk kemi përgjime ilegale dhe kemi administratë depolitizuar, ne e kemi rrugën e hapur drejt Bashkimit Evropian dhe e kundërt. Dhe kjo periudhë 3 u mbyll, do të thotë me zgjedhje fair dhe demokratike. Tash ne lansuam pjesën 6 dhe 9. Jo rastësisht, në faqe që po ju ndërprer, do të vim edhe në këtë pjesë, po vetëm në opinion doli se nga plani, nga pjesa e parë, plani 3, janë realizuar tash me këto përqindje, ndoshta dhe ndërkohë dhe ka ndryshuar, thuhet se dikun rreth prej 73 masave, rreth 40 masa janë realizuar në tërësi, 30 janë në vijim. Ku ka më tepër ngjecje në realizim? Gjithnjë po flasim për planin 3. Pjesa në ato që janë jashtë kompetencave të qeverisë tash, institucionale? Pjesa e cila ishte obligim i qeverisë dhe institucioneve të cilët janë drejt për drejtë subordinuara në qeveri, ato janë të realizuara gjithë. Pjesa ku është obligim i institucioneve tjera, qoftë i këshillit gjyqësor, qoftë i kryetarit shtetit, qoftë i komisionit për luftë kundër korrupsionit e kështu me radhë, eventualisht mund të kemi ngjecje. Për shembull, kemi ngjecje në një pikë ku thotë kryetari i shtetit duhet të emëron anëtar në këshillin gjyqësor apo në gjykatën kushtetuese. Ky proces është në vijim e si për tani. Po tani veç kemi dy propozime. Veç për përmbillet, mirë po nuk ishte në kuadër të tre mujorshit për cilin ne referuam deri te Komisioni Evropian. Edhe tash vijim të pjesa thelpsore e reformas, pjesa 6 dhe 9, ku veç më parashifen implementimi i strategjive. Nëse strategjia për gjyqësor jep kornizën për reformën e gjyqësorit, prej asoj strategjie del plani aksional. Në planin aksional parashifen cilat ligje duhet ndryshohen dhe në çfarë afati kohor për të mundësuar që sistemi gjyqësor tjetë i pavarë, i pa anshëm, efektiv, efikas, neutral. Gjithë kjo në bazë të rekomandimeve të Zotit Prive, në bazë të rekomandimeve të Komisionit Venedikut, në bazë të rekomandimeve të Grekos. E njëjta ndodh edhe me shërbimet e inteligjencës, e njëjta ndodh edhe me administratën publike.
Por pa haruar këtu edhe sferat tjera, siç është lufta kundër terrorizmit dhe ekstremizmit dhunshëm, lufta kundër korrupcionit dhe krimit organizuar, roli i mediave, roli i sektorit civil, migracioni dhe çështje tjera të cilat janë pjesë e planit 369, por gjithmonë theksi është mbi këto tre sfera: gjyqësori, shërbimet e inteligjencës dhe administrativ. Zoti Buja, a shpresoni me atë strategji që keni përgatitur dhe që do t'ja delni në krye, por shkak se bëhet me vërtet për reforma thelpsore dhe në sferat që janë tepër të ndjeshme, siç është gjyqësori apo shërbimet e inteligjencisë. A mund të më thoni këtu se keni kërkuar që komiteti punues integrues, ku përfshin rreth 800 nën punës, por kur janë të përfshirë edhe sekretarët shtetëror, këshilltarët shtetëror, të gjithë të kyçen, të gjithë të marrin obligime në veçanti në sektorin të cilën udhëheqin për realizimin e kësaj strategjie. A do të thotë kjo se do të kap një gam pak më të gjithë përfshirëse, ndahet përgjegjësia në të gjitha institucionet? Sekretariati për çështje europiane i prim këtij procesi të planit 369 dhe koordinon në mënyrë horizontale dhe vertikale gjitha institucionet për të implementuar këtë plan, këtë agendë reformuese, e cila nuk është e lehtë. Janë aktivizuar gjitha mekanizmat e mundshëm institucional, duke filluar prej nivelit më të lartë politik ministror, deri te grupet ad hoc të ekspertëve, komitetet e punës, të gjitha thjesht është shpallur gjendje e jashtëzakonshme në institucionet e vendit për të implementuar këtë agendë për shkak nevojës së realizimit në një afat të shkurt. Në kushte normale, kjo agendë do të kërkonte ndoshta një vjet ose dy vjet e më tepër për të realizuar. Mirë po, ne nuk kemi një vjet, ne kemi 6 muaj. Vetëm 6 muaj mundësi për të realizuar dhe për të arritur rezultat. Gjithçka që do të bëhej pas atyre 6 muajve, nuk do jetë e kotë, për shkak se reformat ne nuk i bëjmë vetëm për integrim në BE, i bëjmë për të bërë vendin evropian, dhe reformat janë një proces i vazhdueshëm, por nëse dojmë të arrim ato qëllime, mundësinë e kemi brenda 6 muajve, deri në muajin qershor. Kurse ne duhet të realizojmë agjendë cila realisht kërkon një vjet, dy vjet e më tepër. Dhe prandaj është gjithë ky dinamizim i institucioneve, gjithë ky krijimi kësaj situate të cilën unë kam quajtur më së paku në sekretariat, një mobilizim i jashtëzakonshëm i gjitha strukturave për të implementuar. Dhe shpresojmë se do t'ja dalim për shkak se nuk do kemi hapësirë tjetër për të realizuar. Zoti Bujar, këtë që e kërkoj të them apo e bëni transparente, Johannes Han që tha për të rezultate konkrete sa i përket këtyre tre sferave, administratën publike, gjyqësorin dhe shërbimet e inteligjencisë, është kjo një presion ndaj juve, si e ndjeni, apo është një shtytje që të punoni edhe me një hop, me një elan më të madh? Komisioni Evropian bën avokatin më të mirë për integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. Vendimin për integrim nuk e sjell Komisioni Evropian, po e sjellin vendet anëtare në Këshillin e Bashkimit Evropian me konsenzus. Dhe ne si vende pretenduese aspirante duhet të japim material, argumente Komisionit Evropian që mund të bën avokatin para shteteve anëtare, thotë se ky vend ka bërë progres dhe meriton avancimin e më të tjeshëm. Dhe ata janë, Komisioni Evropian e bën këtë presion për të mirën tonë, për të na ndihmuar që t'i kapim afatet e duhura, kurse afatet janë të paracaktuara. 2018 është viti ne ku mund të bëjmë dhe një avancim. 2019 është viti humbur, për shkak se është vit zgjedhor në Parlamentin Evropian. Në kushte të në vit zgjedhor nuk ka disponim për zgjerim. Por gjithashtu, në vitin 2019 nuk ka mundësi edhe për zgjidhje çështjeve politike. Për shembull, në Greqi kemi zgjedhje, në Maqedoni kemi zgjedhje. Viti i mundësisë është 2018. Po jo e gjithë 2018. I cili është pasur si viti i integrimeve. Realisht, kjo është një mundësi historike për integrim. Edhe ato jo është Maqedonisë, po Ballkanit Perëndimor. Për shkak se janë lidhur disa momente. Në një, kemi rifokusim të interesit Bashkimit Evropian për zgjerim Ballkanin Perëndimor. Agenda e zgjerimit Ballkanit Perëndimor ishte e lënë anash deri para disa viteve. Ndodh një rikthim viteve të fundit,
zgjedhet presidenti Macron në Francë, i cili jep një dimension tjetër procesit zgjerimit. Duke bilen fjalimin e tij në Sorbon, ai konkretisht flet për zgjerimin me Ballkanin Perëndimor. Gjithashtu del presidenti Juncker me fjalimin e tij të famshëm para Parlamentit Evropian, ku paralajmëron se në shkurt do të prezanton strategjinë për zgjerimin e Ballkanit Perëndimor, e quajtur Perspektiva për Zgjerim 2025. Dhe normalisht shtylla e tretë, kancelaria Merkel nëpërmjet procesit Berlinit, e cila njihet si shtytësia kryesore e Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Domthonë rikthehet një optimizëm edhe përkundër sfidave me të cilët ballafaqohet BE-ja, duke marrë parasysh Brexit, duke marrë parasysh terrorizmin, nacionalizmin, proteksionizmin, Katalonin, probleme tjera me të cilët ballafaqohet. Këto tre burime të shpresës kthejnë eurooptimizmin për Ballkanin Perëndimor. Dhe konteksti tjetër i cili këtë vit e bën transition është se në tre ciklet e ardhshme 6 mujore Ballkanin Perëndimor Bashkimin Evropian do ta udhëheqin Bullgaria, Austria dhe Romania. Të tre shtete që kanë interese në rajon. Dhe ne shohim prezidencën e Bullgarisë si mundësi historike. Dhe çfarë bën Bullgaria tash? Bullgaria në maj organizon summit historik për zgjerim të Ballkanit Perëndimor. I dyti pas summitit të parë në Selanik në vitin 2003, kur u hap shpresa për zgjerim të BE-s me Ballkanin Perëndimor, tash presim ne ta rumbullaksojmë këtë shpresë, ta betonojmë këtë perspektivë Ballkanit Perëndimor me summitin e Sofjes. Dhe normalisht disponimi për shkak zhvillimeve të reja në Maqedoni, për shkak qeverisë së re reformatore, mbylljes së krizës politike, dhe ne duhet tash këtë kontekst të mbrendshëm, kontekst rajonal dhe kontekst evropian, ta futim në funksion të interesit ton për zgjerim. Zonja Mogherini më tha shumë qartë, e keni një tren i cili do u kalon në vitin 2018, po e kapët mirë, po nuk e kapët, nuk e dim se kur do kalon prap ai tren. Prandaj ne tani tani jemi mobilizuar. Mirë po, çfarë është e rëndësishme? Se prej këtyre 6 muajve që i kemi në dispozicion, 6 javët e para do të përcaktojnë fatin e 6 muajve të ardhshëm. Për shkak se raportin mbi Maqedoninë do fillon të shkruhet në janar. Po nuk u dham ne Komisionit Evropian argumente që të shkruaj një raport pozitiv i cili do të reflektohet në shkurt me rekomandim të jashtëzakonshëm të pakurzuar, por edhe që do të jetë një bazë për të ngjitur në strategjinë e Zotit Juncker, ne e kemi humbur shansin. Prandaj ne kemi 6 deri 8 javë deri me 31 dhjetor të realizojmë atë çka është prioritare. Dhe ne e kemi definuar çfarë është prioritare. Në pjesën e gjyqësorit është miratimi i strategjisë në qeveri. Në dy, miratimi i ligjit për anulimin e këshillit për verifikimin e fakteve në parlament, jo vetëm në qeveri, por edhe në parlament, në qeveri veç e kaluam në mbledhjen e kaluar, miratimi i ndryshimit ligjit për këshillin gjyqësor dhe miratimi i ligjit për mbrojtjen e dëshmitarëve. Ne jemi optimist, kemi biseduar me kryetarin e parlamentit dhe ai edhe përkundër agjendës në gjeshur të parlamentit, ai ka buxhetin për momentin, ligjin për gjuhët, ligjet tjera, ka treguar disponim që të gjenë hapësirë, bile ndoshta edhe gjatë weekendit të ardhshëm të punon parlamenti që t'i kalojmë. Po ajo vetë që është parlamenti zyrtarisht të shtunën kaku vendi. Që t'i kalojmë këto dy prokurori. Por edhe të kalojmë këto ligje të cilët janë prioritare, të miratojmë edhe strategjinë për reformën e administratën publike. Në shërbimet e inteligjencës veç më ka filluar të bëhet punë. Kemi përcaktuar modelin e reformës. Ka pasur një debat se çfarë modeli të reformës së shërbimeve të inteligjencës. E kemi përcaktuar modelin. E kemi formuar grupin interministror të cilin zoti Siljan Avramovski e udhëheq, i cili duhet të jep tani detajet mbi reformën. Ajo çfarë duhet bëhet më njëherë është që t'jem ma i kapshëm për qytetarët,
Komisioni Evropian kërkon urgjentisht aparatet e përgjimit të hiqen nga shërbimi i inteligjencës, i zbulimit në Ministrinë e Punëve të Brendshme. Dhe të krijohet një institucion i pavarur, ato aparatet përgjimit të jenë me një institucion pavarur, shërbimet e të cilit nuk do të shfrytëzon vetëm agjencioni për zbulim, por edhe prokuroria, edhe policia financiare, edhe dogana, edhe thjesht do jetë një institucion. Që do të kenë akses më shumë institucion edhe nuk do jetë në kontrol të shërbimeve të inteligjencës në kuadër të Ministrisë Punëve të Mbrendshme dhe kjo duhet bëhet normalisht se efektuimi i këtij institucioni të ri nuk do bëhet brenda muajve, por ne duhet ta kryejmë kornizën. Dhe ai duhet deri diku në mes të fundit të vitit të ardhshëm ose diku deri ka nëntorin më së vonit të jetë veçmë funksion. Zoti Bujar, në realizimin e planit të gjitha këtyre reformave të cilat i paralajmëroni apo realizimin e strategjive, keni thënë se deri në fund do të jeni transparent ku me siguri nën kuptohet edhe diskutimi publik për çështjet të caktuara. Një rast të tillë patëm edhe debatin e fundit që u mbajti lidhur me ligjin për mediat. A pritni që në këto diskutime publike, në këto takime publike ku përveç politikanëve marrin pjesë edhe sektorit civil, po edhe ekspertë të lëmijëve të caktuara, a do t'i meni parasysh edhe vërejtjet, e sugjerimet, apo gjithçka ajo që është në përmisimin e ligjit që ai ligjit jetë sa më evropian? Ti ngjasoj atë evropianës. Një prej parimeve gjatë përpilimit të planit 369 ka qenë gjithë përfshirja dhe transparencë. Gjithë përfshirja në kuptim të përfshirjes politike të opozitës, por edhe përfshirje të sektorit civil. Sa i të konë sektorit civil, u mund të them, ju mund bisedoni edhe me ta, se ata kanë qenë përfshirë edhe gjatë përpilimit, edhe gjatë implementimit të pjesëve të ndryshme të planit 369, dhe ne absolutisht e çmojmë dhe falenderojmë kontributin e tyre dhe presim edhe kontribut të vazhdueshëm të tyre në realizimin e këtyre agjendave, për shkak se sektori civil jep kuptim demokracisë në fakt. Sa i takon opozitës, në përmjet komunikimit formal dhe jo formal, kemi arritur t'i komunikojmë ato. Ju e dini që ne kemi thyrë edhe disa parime që partijake ndoshta, po edhe personale, për të atakuar zotin Ivanov, që edhe atë institucion të abojmë pjesë e konsenzusit këmëtor. Unë vlerësoj se për të realizuar sukseshëm këtë reformë, këtë agendë reformuese, ose për të kapur këtë moment historik në të cilët ne gjendemi, duhet një konsenzus kombëtar. Konsenzus mbi partijak dhe konsenzus mbi etnik. Duke referuar gjithmonë në trenin e zonjës Mogherini. Ne tash na duhet konsenzusi i cili i tejkalon agendat politike dhe partijak. Unë kam kërkuar publikisht nga gjitha partit politike, duke u referuar nga këto mesazhe që marrim nga Brukseli, që të stopojmë agendat partijake për jo më shumë se 6 muaj. Për 6 muaj, deri në qershor, kur duhet të fillojmë, si mbas prognozave tona, po vazhduam me këtë trend, kur duhet të fillojmë bisedimet për antarësim, ne duhet të ndalojmë agendat partijake. Qoftë LSDM, qoftë VMRO DPMNE, BDI, PDSH, apo cila do parti politike. Tjetër dhe të arrijmë një konsensus. Me këtë frym kam kontaktuar partit politike, kam kontaktuar ditëve të fundit edhe përfaqësues të VMRO DPMNE, të cilët për fat keq nuk jam përgjigjur thirrjes për ta prezentuar planin tek ata. Edhe pse ma kërkuan në formë të shkruar dhe u adorzova, por ende nuk kanë konfirmuar takim dhe unë edhe përkundër kësaj, nuk do të ndjehemi në nënshmuar dhe do të vazhdoj t'i lus dhe të kërkoj takim me gjithë, t'u aprezentoj planin dhe t'i bëj pjesë e këti procesi historik për shkak se është përgjegjësi historike jo vetëm e jona si përfaqësues qeverisë, po e se cilit participient politik është përgjegjësi historike, po e lëshuam këtë mundësi, historia do të gjykon dhe do të dënon të gjitha ata të cilët e kanë bllokuar këtë. Zoti Bujan, nga kjo që tani për këto në këtë moment e prezantuat, atëherë sa është e vërtet ankesa apo ankimimi i liderit të opozitës,
kryetari të VMRO DPMNE-s Nikola Grueski në takimin me Han, i cili thotë se opozita po menjalohet dhe është lënë anash sa i përket realizimit të planit 369. I ikin përgjegjësisë apo çka? Unë nuk e di për institucionet tjera, por unë mund konfirmoj se ka 3 ose 4 ditë me radhë që çdo ditë i komunikoj dhe i ftoj për takim. Bile para se dal publikisht me prezentimin e planit, unë insistoja që t'ua prezentoj edhe atyre, që të ndihem pjesë e procesit dhe të kontribuojnë. Bile solëm një vendim që çdo draft ligj, para se ta kalojmë në qeveri, jo në parlament, para se ta kalojmë dhe ta diskutojmë në qeveri, t'ua dorëzojmë opozitës, të presim një periudhë për mendimin e tyre, flasë për ligjet që dalin nga planit 369, jo ligjet tjera. Për shkak se konsenzus kërkojmë për këtë plan, për këtë reformë, agjendë reformuese, dhe pastaj ta diskutojmë në qeveri. Domethënë jemi të gatshëm për të gjitha format e kompromisit, duke qenë të vetëdijshëm për kontekstin historik në cilin gjendemi. Por ne unë mendoj që do t'ja dalim pavarësisht çdo tentimi për ta bllokuar këtë proces. Kur jemi të opozita, mos ta anashkalojmë opozitën shqiptare, kuptohet nga ato parti që kanë deputet në parlament. A jeni i kënaqur me bashkëpunimin e tyre sa i përket gjithnjë realizimit të planit 369? Kam fjalën për Lëvizjen Besa dhe për Partinë Demokratike Shqiptare. Nuk kemi pasur komunikim deri tash se doja që i takoj gjitha partit opozitare, por edhe Zoti Han nuk i ka takuar sot, ashtu që do të shohim se cili do të jetë kontributi i tyre dhe çësia e tyre. Unë pres që të gjitha partitë politike të stopojnë agendat partijake dhe çfarë do të qoftë agjendë tjetër për 6 muajt e ardhshëm, për 6 muajt historik, për shkak se ua kemi borxh gjeneratave të ardhshme, ua kemi borxh fëmijëve tonë. Po e lëshuam këtë mundësi, do na gjykoj historia dhe do na gjykojnë gjeneratat e ardhshme. Zoti Bujar, zdomen se kalimi prej një etape, të themi prej një plani, prej 369 është më i vështirë dhe më i vështirë, mos të flasim edhe për 900. A mund të na thoni se konkretisht me çka priteni të ballafaqohen, cilat do të jenë problemet kryesore në fazën e dytë të realizimit të planit? Nuk pres problem në miratimin e ligjeve në qeveri. Për shkak se qeveria ka treguar vullnetin dhe e ka miratuar këtë plan aksional dhe gjitha ligjet, ka pranuar rekomandimet e Komisionit Venedikut. Është një çësje e re e qeverisë se nuk kemi kohë, ne debatojmë tani me Komisionin Evropian se çka është mirë dhe çka nuk është mirë. Do t'i pranojmë rekomandimet ashtu si janë. Nëse rekomandimet e Komisionit Evropian janë se hapa duhet të jenë 1, 2, 3, 4, ne duhet të implementojmë ashtu si janë dhënë. Dhe jo të fillojmë 3, 2, 4, për shkak se ne mendojmë që është ashtu më mirë. Për shkak këtij tentimit për debatuar me Bashkimin Evropian, ne jemi në gjendje ku jemi tani. Ne mendojmë, si qeveri e kemi këtë çësje, se ato rekomandimet që kemi marrë nga Komisioni Evropian, nga Komisioni Venedikut, nga Greko, nga Pribe, i kemi futur në pjesën në planin 369 dhe do të bëjmë implementimin e tyre. Ku pres sfida? Në parlament, për shkak çësjes paparashikueshme të opozitës, ju dini që opozita është e fragmentuar në 10 grupe parlamentare me qëllim krijimit mundësisë statutore për të bllokuar proceset. Shpresoj që edhe ata do jenë të vetëdijshëm se në fakt se kanë kuptuar mesazhin nga zgjedhjet lokale. Unë dua këtu të përsëris edhe një herë një mesazh shumë të rëndësishëm që morëm nga zgjedhjet lokale. Një muaj ose dy para zgjedhjeve lokale kishin dy proceset kundërta. Qeveria hapi tema të cilet ishin të frikshme për çdo parti politike dhe të rrezikshme në 10 vitet, 20 vitet e fundit për shkak frikës nga opinioni dhe reagimi qytetarëve. Flas për ligjin e gjuhës, flas për marrëveshjen e Bullgarisë, por flas edhe për paralajmërimin për zgjidhjen e çështjes së emrit. Të tre këto tema u hapën para zgjedhjeve lokale. Kurse opozita tentoi t'i bllokonte. Në zgjedhje lokale, qytetarët dhanë mesazh të qartë se do të mbështesin ato forca politike të cilët janë të guximshëm për të bërë hapa
vendimtar për zhbllokuar dhe për vendin dhe për të hapur perspektivat për gjendatë të arshme. Kjo është një mesazh i fuqishëm edhe për opozitën, se po vazhduan me blokadën, ata do të marrin dënim edhe më të madh nëse ka dënim më të madh se kjo që ishte në zgjedhjet lokale. Andaj shpresoj se ky rezultat do të bëjë të ata që të reflektojnë se qytetarët nuk duan më blokada. Qytetarët në më nuk duan folklor politik dhe nuk duan beteja partijake për pushtet, por duan hapat guximshëm për të mundësuar perspektivë këti vendi. Ata janë të lodhur me blokada, janë të lodhur me reciklime të krizës, për shkak se fund-fundit bara mbi qytetarët, jo mbi elitat politike për çdo krizë që ndodhë në vend. Dhe unë mendoj që kjo mesazh që e kemi marrë nga qytetarët është edhe një inkurajim për ne, që të vazhdojmë edhe më me fuqishëm në realizimin e këti plani, por edhe në mbylljen e temave politike. Ta mbyllim ligjin e gjuhës, sa më shpejt, që të konsolidojmë marrëdhëniet ndëretnike, na duhet një konsolidim i mbrenshëm për të ballafaquar me sfidat me të cilët do sfidohemi në periudhën që vjen, por natyrisht na duhet edhe mbyllja e temave me fëqinjë. Andaj, thash, do ketë sfida gjithashtu edhe në implementim, ndodhin rastet shpeshta kur edhe për kundër vullnetit mirë të qeverisë, gjatë procesit të implementimit, në një instancë diku devijohet në implementim. Por, jemi dakorduar me Komisionin Evropian, që në moment që do të alarmohemi cila do palë se diku devijohet me implementim, ose ka ngecje, por ose ka rezistencë, nga fryma dhe nga germa e asaj që është paraparë në planin 369, ne më njëherë të informojmë njëri tjetrin që të mund të ndërmarim masë. Kur jemi këtu, zoti Bujar thatë që veç nga muaj janar, Komisioni Evropian do të fillon me përgatitjen e raportit i cili pritet dikun në shkurt të jetë nga zoti Juncker dhe të publikohet. A mund të dështoj plani 6 dhe a ekziston do një plan B? Nuk ka plan B. Plan B është plan dështimi. Dhe ai nuk është plan. Unë më lejoni vetëm të sqaroj cilat janë pikat e rëndësishme deri në qershor. Në qershor, në kohën kur Bullgaria udhëheq me Bashkimin Evropian. Versioni më optimist është që gjithë këtë rrugë ta mbyllim gjatë prezidencës Bullgarisë. Po nuk u mbyll, natyrisht e kemi mundësinë e dytë gjatë prezidencës së Austrisë. Mirë po gjithçka duhet mbyllet deri në qershor. Momentet janë këto. Janar fillon të shkruhet raporti i jashtëzakonshëm, jo i rregullt. Që do të thotë se duhet të implementojmë deri në janar. Çfarë bëm? Bëm deri në 31 dhjetor. Pastaj në shkurt kemi dy momente. Në një shpallet ky raport i jashtëzakonshëm, në cilin ne presim që të hiqen kushtëzimet nga raporti i fundit. Për shkak se raporti i fundit ishte i kushtëzuar. Do më thonë, të kemi raport të pa kushtëzuar, dhe gjithashtu në shkurt shpallet strategjia e prezidentit Juncker për zgjerim. Ku, gjatë paralajmërimit kësaj strategjie, janë përmendur vetëm Serbia dhe Mali i Zi. Ne kemi treguar, kemi shpreh shqetësimin tonë, pse nuk përmendemi ne, pse nuk përmendet edhe Shqipëria në atë strategji. Mirë po kemi marë, them, inkurajim nga Bashkimi Evropian, se po vazhdua me këtë dinamik, me këtë frym, edhe ne do jemi pjesë strategjisë që do ndodhë në shkurt. Do më thonë në shkurt janë dy momente. Pastaj në prill është raporti i rregullt, jo i jashtëzakonshëm, por raporti vjetor. Ne presim që ai raport jetë një ndër raportet më pozitive nga gjithë 8 raportet prej kur ka filluar raportimi. Në 2009 është marrë rekomandimi i parë, kemi pasur 8 rekomandime konsekutive, dy të fundit janë të kushëzuara. Ne presim në shkurt të pakushëzuar të jashtëzakonshëm, strategjinë në shkurt, në prill raport të rregullt pozitiv. Dhe kemi në maj samitin e Sofjes, ku gjithashtu presim mesazh të fuqishëm për integrim, dhe në qershor Këshilli i Bashkimit Evropian, ku duhet të marrim datë për fillim negocimit. Këto janë ato pikat të cilët ne duhet t'i kapim, por gjatë çdo pike, ne duhet të prezentojmë rezultate. Ne mund të tregojmë rezultat deri në shkurt, po do të dështojmë në prill, po e ndaluam dinamikën prej shkurt deri në prill.
dhe në këto 6 muaj janë kyç për gjithë vendin. Andaj, kjo nuk është më thirje për qeverin, kjo është thirje për çdo intelektual, për çdo individ në Maqedoni, që këto 6 muaj t'i shpallim si muaj e mundësis historike për gjithë ne, që t'i ahapim perspektivën vendit dhe me këtë nuk nënkuptoj vetëm formën, nënkuptoj përmbajtjen. Ajo që promovuam sot me Zotin Han, gjitha to mjetet të cilët i ka siguruar Bashkimi Evropian për t'i përgaditur të rritë që të kualifikohen për gjetje pune, është një kontribut reali integrimi. Konkret. Dhe integrimi nuk është formë, nuk është vetëm çështje orientimit strategjik, është çështje e reale e përmirësimit standardit jetësor, e arsimit, politikës sociale, çështjes të drejtësisë e kështu me radhë. Domthonë ne ua kemi borxh gjeneratave që vijnë këtë mundësi historike dhe andaj është kjo thirrje publike që secili të bëhet pjesë e këtij procesi këto 6 muaj. Zoti Bujar, në këtë periudhë ku keni me të vërtet shumë detyra, shumë obligime të them me bollëk, a mbështeteni edhe në ndihmën nga jashtë? Kur them nga jashtë, të partnerëve tuaj, kemi paralajmërime nga Slovenia, Polonia, vendet të cilët kanë kaluar këto faza para Maqedonisë së të merë ftesë për antarësim. Si do të keni nevojë edhe për ndihmën e ekspertëve të huaj për lëmi të caktuara? Absolutisht po, kjo rrugë kërkon miq. Ne po kriza politike ka larguar shumë miq nga Maqedonia dhe ne po tentojmë të rikthejmë ato. Një sinjal i mirë ishte ajo që ndodhi në Bruksel, kur bashkë me Zotin Dimitrov, para 13 ministrave të jashtëm të vendeve antare të Bashkimit Evropian, referuam për koncept, për narrativin e ri pozitiv i cili po zhvillohet te ne. Faktet tregojnë se deri më tani në takime të tilla nuk kanë marrë pjesë më shumë se 5 deri 6 ministra të punëve të jashtëm. Tash ishin 13 ministra, edhe ato ministra të shteteve edhe të fuqishme, përfshirë këtu edhe ministri i punëve të jashtëme të Greqisë. Që do të thotë se po rikthehen miqt, por ajo çfarë është e rëndësishme, po rikthehen miqt edhe me asistencë financiare. Po rikthehen asistenca bilaterale financiare. Suedia pas një pauze të gjatë, kur tërhiqet para disa viteve nga ndihma bilaterale financiare ndaj Maqedonisë, tani rikthehet përsëri. Rikthehen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, rikthehet Britania, rikthehet Zvicra, rikthehet Gjermania me asistencë financiare për shkak se këto reforma kushtojnë. Normalisht se edhe ne kemi paraparë në buxhetin për vitin 2018 mjete, por ato janë të pamjaftueshme për të mbuluar gjitha këto strategji, gjitha këto reforma. Pjesën kryesore mbulohet me mjetet IPA, mirë po edhe një pjesë nga këto asistenca bilaterale në përmjet qoftë ekspertve që vinë nga jashtë, qoftë në përmjet finansimit projekteve të ndryshme. Zoti Bujar, duke parë elanin, dëshirën dhe të gjitha këto pregaditje që keni bërë me reformat dhe strategjit, ne na mbetet vetëm të shpresojmë se në shkurt do të vjen ai sinjal aq i mirëpritur nga Brukseli që Maqedonia të merë rekomandim të pakushtëzuar. Në fillim të emisionit të përmendet angazhimin parësor të kësaj qeverie reformatore në ato tri trajektore që përmendet është plani 369, ligji për gjuhën dhe kuptohet fëqinsia e mirë dhe aty do të kësha lidhe dhe zgjidhjen e çështjes së emrit. Po ndalim vetëm pak të ligji për përdorimin e gjuhës Shqipe. A jeni optimist që do të kaloj në parlament ligji për gjuhën Shqipe? Ne kështu për themi ligji për gjuhën Shqipe, ku ka paralajmërime nga VMRO që ka paraqitur dikun mbi 80 amendamente, po ashtu edhe Lëvizja Besa ka propozuar disa amendamente, Lidhja Social-Demokrat, dhe vetëm Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka propozuar asnjë amendament. Pritni do një debat të ashpër? Kishte një debat ditëve të fundit pas deklaratës të Zotit Han se është ligji për gjuhën shqipe pjesë e reformave euroatlantike apo jo, europiane. Mendoj se... Pa i përshëndeti. Absolutisht po, situata është e qartë. Miratimi i ligjit për gjuhët është pjesë e planit 369, është pjesë e rrugës për integrim, është stabiliteti
barazia, stabilitetin i mbrendshëm i vendit, është parakusht kryesor i cilit do hap tjetër për integrim. Po aq ndoshta edhe më shumë i rëndësishëm se sa fqinësia e mirë me Bulgarinë apo me çështjen e emrit. Andaj, këto tema ne nuk mund t'i ndojmë. Ne nuk mund të lëmë çështjet pa mbyllur, siç është marrëveshja e Ohrit dhe burim të krizës permanente, dhe të kërkojmë hapa të tjerë për integrim. Nëse nuk i kemi rregulluar çështjet bazike brenda të barazisë ndërmjet dy komuniteteve. Andaj ligji për gjuhën absolutisht është pjesë e përgatitjes vendit për integrim. Faza e parë ka kaluar, është procedurë parlamentare. Ata të cilët kanë propozuar amandamente përfshi këtu edhe lëvizjen që e përmendët, nuk i ndihmojnë procesit dhe nuk janë për ta përmirësuar ligjin, po për ta penguar dhe bllokuar sjelljen e ligjit. Unë mendoj që do dominon arsye, nuk ka rikthim mbrapa nga miratimi i këtij ligji dhe mendoj që shumë shpejt ne do e kemi të aprovuar në parlament ligjin për përdorimin e gjuhës. A do të thotë kjo që deri në fund të këtij viti ne do të kemi ligjin për përdorimin e gjuhës? Unë jam optimist, mendoj që po. Zoti Bujar, krahas të realizimit të gjitha këtyre angazhimeve të qeverisë, qeveria në mënyrë intenzive po ndërmerr masa dhe për përmirësimin dhe jetësimin e dialogut për fqinësi të mirë që është po ashtu edhe një nga kushtet për antarësim në Bashkimin Evropian. Muajve të fundit kemi parë një intensifikim të takimeve të nivelit më të lartë me Greqinë, Bulgarinë, ja gjatë ditës së djeshme dhe sot edhe në Serbi, nuk kanë munguar edhe takimet me përfaqësues të lartë nga Republika e Shqipërisë. Do të vazhdon ky lloj i komunikimit me të gjithë fqinjet, duke mos anashkaluar këtu edhe Kosovën? Bashkëpunimi rajonal është parakusht i rëndësishëm për integrimin në strukturat euroatlantike. Bashkëpunimi rajonal është koncepti i ri evropian. Qoftë ajo në aspekt formal, në përmjet procesit Berlinit, apo iniciativave tjera, si që zona ekonomike rajonale, apo në përmjet raporteve bilaterale, nërmjet shteteve apo multilaterale. Qeveria është e përcaktuar që të përmirësoj dhe të mbaj raportet mira me gjithë fqinës e saj, dhe të imbyllë të gjitha temat e hapura me fqinë. Dhe në këtë drejtim po punojmë, ju e shifni këtë dinamik takimeve me fqinët, është shumë i rëndësishëm ky bashkëpunim rajonal, kryesisht në përmjet të agendave të konektivitetit, ose lidhjes infrastrukturore ndërmjet shteteve të rajonit, po edhe lidhjes energetike. Në këtë mënyrë, do të shtohet efekti i punës individuale që bënë çdo vend. Do të arrihet një efekt i sinergjisë ku të gjitha bashk do kemi shumë më tepër rezultate se secili vend veç e veç në rrugën ton drejt bashkimit evropian. Këtu kemi sfidën e dini me Greqinë, për cilën po punojmë intensivisht. Qeveria është vendosur që edhe përkundër vështirësive kompleksitetit që e ka kjo çështje, emocioneve që i ka kjo çështje, që të futet drejt për drejt dhe fuqishëm në zgjidhjen e saj. Natyrisht se kjo kërkon pak para përgatitje, kërkon krijimin e mirëbesimit ndërmjet dy shteteve, duke pasur parasysh se kemi pasur një periudhë të krijimit të një distance dhe provokimeve të ndërsjella ndërmjet dy shteteve. Tani këto provokime janë ndërprerë. Ju shifni se kemi vetëm mesazhe pozitive ndaj njëri tjetrit. Po afrohemi, po komunikojmë çdo ditë. Tani jo vetëm ministrat shqiptar si dikur, po tani edhe ministrat e partnerit të koalicionit, po krijohet një ambient që del ndërmjetësuesi me një propozim konkret. Presim vizitën, takimin në fakt me negociatorët me 21 muajt të ardhshëm në Bruksel, dhe të shpresojmë që ai propozim do jetë propozimi i cili do e mbyll këtë çështje. Zoti Bujar, keni qenë prezente në takimet me Ministrin e Punëve të Jashtme Kocias, me Ministrin Grek në Bruksel, sa që mbaj mend. Është dhënë ndonjë sinjal se
se edhe nga pala greke kemi pas disa deklarata se pritet që gjatë vitit 2018 apo vitit 2018 është një periudhë ideale për zgjidhjen e këtij konteksti. Gjithnjë këtu duke patur parasysh edhe siç përmendët se vetëm në fillim të muajit dhjetor është caktuar takimi me ndërmjetësin e OKB-s me qynimin në Bruxelles. Ka vullnet të mirë edhe optimizëm edhe nga zoti Kocias, por edhe nga qeveria greke në përgjithësi. Natyrisht se dy palët do mbrojnë intereset e vendit, po jemi të vetëdijshëm se shekulli 21 është shekulli i kompromiseve, bashkimi evropian është koncepti i kompromiseve. Dhe po nuk bëm kompromis, ne nuk mund të kemi një zgjidhje, ne ndajmë perspektivë të përbashkët si vende të rajonit, dhe se cila palë duhet bën koncesione dhe të takohemi diku në mes. Asë njëra palë nuk do të dele knaqur nga zgjidhja, më rëndësi është që të mbyllim këtë temë e cila po mba peng të ardhmën e vendit, por edhe po mba peng të ardhmën e rajonit. Nuk i konvenon kjo blokad edhe Greqis, qoftë për imazhin e saj, qoftë për perspektivën e saj ekonomike, dhe ajo është interesuar që sa më shpejt të dëgjejmë një zgjidhje. Ne veçanërisht jemi të interesuar për shkak NATO-s, cila është nevojë imediate e jonja, por edhe për shkak hapjes perspektivës për bashkimin evropian. Jam optimist edhe këtu, shpresoj që nuk do të komplikohen gjërat, shqetëson ndoshta pak zhvillimet e fundit në Gjermani, me mos arritjen e marrëveshjes për koalicion, por ende jemi optimist se do gjendet një zgjidhje. Natyrisht se zgjidhja nuk është e garantuar, por po hym pa paragjykime, po hym me optimizëm dhe me guxim, pa u friguar se cila do jetë përgjigjja e emocionale e atyre të cilët me vitet të tëra e kanë kidnapuar këtë temë për agendë elektorale. Mesazhin që morëm nga zgjedhjet lokale është se vazhdoni mbyllni temat të cilët po na bllokojnë, ne do ju mbështesim. Ashtu që jemi në pozicion shumë të qartë këtë drejtim, qoftë LSDM, qoftë BDI, dhe unë mendoj se guximshëm duhet të hyjmë dhe të mbyllim këtë çështje. Zoti Bujar, kur flitni për këto optimizëm, gjithnjë kanë parasysh qëndrimin e opozitës Macedonës e VMRO-DPMNE. Ata quan edhe një buj, quan shumë pluhën edhe për arritjen e marveshjes mes Macedonisë dhe Bulgarisë. Dhe kur nuk u arrit ai qëllim, ditëve të fundit në loj është futur edhe çështja e pranimit të kishës ortodokse Macedonas dhe mate Bulgare. Pritni edhe në të ardhmen dalje në sipërfaqe të lloj-lloj problemeve vetëm për të penguar këto procese? Që një opozita tash ka sfidat mbrenshme, dhe ne aty nuk kemi qka ndërhymë, është që shtje e tyre mbrenshme se si do konsolidohen, por mendoj që kanë kuptuar mesajin nga zgjedhjet lokale se kjo mënyre veprimit ata do t'i neutralizon nga skena politike. Dhe besoj që edhe aty ka njerëz të cilët janë të interesuar për perspektivën e shtetit dhe për mundësin historike në cilët gjendemi dhe do të reflektojnë dhe nuk do të ndoshta mund të sfidojnë, por jo edhe ta pengojnë procesin. Ta që kemi një sfit të radhës ratifikimin e marveshës me Bulgarinë në parlament, shpresojmë që shumë shpejt ta bëjmë, ne kemi mbledhjet për bashkët qeverive pas nesër me Bulgarinë në Strumic, dhe do ishte mesazh i mirë që sa më shpejt në parlament të ratifikojmë këtë marveshje. Opozita ka paralajmëruar se do ketë normalisht betejën e saj atje për këtë marveshje, por mendoj dhe besoj, shpresoj për të mirën e tyre që nuk do i blokojnë këto procese të cilët do e blokojnë shtetin. Andaj jam optimist se gjithë do reflektojnë dhe do kemi... Zoti Buja, vetëm do të kësha dashta marrë dhe qëndrimi. Cilë është qëndrimi i Bashkimit Demokratik për integrim si parti e koalicionit qeveritan se i përket zgjidhjes së çështjes e emrit? Do të mbështet çdo iniciativë që kjo çështje njëherë për gjithmonë të mbyllë? Për ne është shumë rëndësi kjo çështje zgjidhet sa më shpejt për shkak se po e mban peng perspektivën e vendit. Po e mban vendin larg nga NATO. Të qenurit larg nga NATO do të thotë të qenurit larg nga siguria. Dhe eksponim i qytetarëve edhe i gjeneratave të ardhshme
nga mundësia e krizave, luftave, masakrave, e kështu me radhë, për shkak se ne askush nuk mund të parashikojmë se çfarë mund të ndodhë në 5 vitet e ardhshme në lojën e madhe gjeopolitike. Dhe kush dhe ku do lëviz. Shifni çfarë ndodh me Krimen, shifni çfarë ndodhin me lëvizjet në për botë. Dhe ne duam që vendin dhe shqiptarët, po natyrisht edhe bashkëqytetarët tonë, t'i fusim nën ombrellën e NATO-s. Dhe prandaj e kemi shumë më rëndësi mbylljen e kësaj çështje. Por edhe hapjen e perspektivës për BE. Natyrisht se jemi solidar ndaj asaj që është e shenjtë për bashkëqytetarët të Maqedonisë. Ne jemi njerëzor, ne jemi jetojmë me një shtëpi dhe do duhet të shqyqojmë interesin e njëri tjetërit. Po jemi dvedishëm se është edhe interesi Maqedonasve që kjo qështjet mbyllët dhe të garantojmë shtetin të fusim në NATO dhe në BE. Tash, normalisht se ne edhe paraprakisht kemi thënë se janë disa variante të cilët janë papranueshme për ne, por unë tash nuk do kisha dashur të futim në atë debat që ta ngarkoj më tepër këtë qështje. Jemi në një atmosferë pozitive, optimiste, po hymë pa paragjikime në këtë proces, presim propozimin e Zotit Nimic dhe të ulemi dhe të mendojmë kokëftoht dhe të gjejmë një zgjidhje dhe të mbyllim këtë temë. Do t'i bojar, si u theqës i dikasterit për çështje evropiane, si e vlerësoni bashkëpunimin konkret me Tiranën dhe Prishtinën, sa i përket eurointegrimeve? Po tash në përgjësi, si qeveri, ne kemi raportet mira me Kosovën dhe Shqipërinë. Me Shqipërinë në fillim të muajit ardhshëm kemi mbledhjet përbashkët të dy qeverive, për herë të parë, kurse në fillim të vitit të ardhshëm kemi mbledhjet përbashkët të dy qeverive me Kosovën. Një delegacion i qeverisë do të viziton Prishtinën e udhëhequr nga kryeministri Zaev në muajin që vjen. Do nuk kemi tema të hapura ndërmjet vendeve. Sa i takon çështjeve të integrimeve, dy qeverit janë të reja me ministren e integrimit të Kosovës, kisha një takim këtu në Shkup dhe biseduam për të riaktivizuar gjitha mekanizmat në kuadrët një marveshje që kemi ndërshtetërore për bashkëpunim në fushën e integrimeve, dhe ato mekanizma, ato komitete do në mundësojnë këmbimin e ideve, eksperiencave të ndërsilda. Kurse me Shqipërinë ende nuk kam pasur mundësi të takohem për shkak se thash është qeveria e re atje, po shumë shpejt do takohemi edhe do besoj ndoshta edhe në qeverinë e përbashkët do i riaktivizojmë edhe atje gjitha mekanizmat e bashkëpunimit. Zoti Bujar, keni pasur këtyre ditëve një agjend të ngjeshur. Unë ju faleminderit që ndatë kohë që dhatë këtë intervistë për Argument dhe ju dëshiroj sukses në realizimin e të gjitha atyre premtimeve, realizimeve, planifikimeve që keni për vitin 2018 dhe që Maqedonia më në fund të merë një ditë dritje shqirën sa i përket proceseve eurointegrimes. Faleminderit shumë për ftesën, unë nuk dua t'i rris pritjet te i mose, po vërtet deshta të theksoj momentin historik në cilin gjendemi dhe obligimin e se cilit prej nesh, qoftë mua si politikan, qoftë ju si gazetar, qoftë cili do qytetar, tash duhet të ndjenë barën e momentit historik dhe t'jep kontributin e vetë që ky vend shef dritën e perspektivës. Shikues të nderuar, ndoqët intervistën me zëvendës kryeministrin për çështje evropiane Bujar Osmani. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.